dikush me fletushka e dikush me fladice. Vetëm kështu mund të freskohen vizitorët e shitësit në panajirin e librave në Prishtinë. Jam arrenkas për këtë panajir, me thënë sinqerisht, mu s'po më pëlqen. Pak temperatura nuk di, s'paku, unë personalisht, kjo është mendimi im personal, po s'po më përballu. Më së vështirë e kanë shitësit e librave si dhe shkrimtarët, ata kalojnë rreth 12 orë brenda kësaj hapësire. Kjo është edicioni më i padurueshëm për shkak të nxehtësisë tepër të madhe. Edhe thjesht blerësit, lexuesit që vijnë këtu, që po i shohin te tezga, po më duket se po i kalojnë shpejt e shpejt librat pikërisht për shkak të nxehtësisë. Më e pafreskuese kjo ishte e vetmja zgjidhje sipas organizatorëve. Nuk ka pas zgjidhje tjetër. Kjo ka qenë vetëm mundësi, as pak e përshtatshme, as pak e këndshme, sidomos ambient i librit, se do një komoditet, do një analizë, do një qetësi që të analizohen libe e zgjidhjet. Megjithatë, Demaku është optimist që në të ardhmen do të bëhet renovimi i pallatit të rinisë dhe do të ketë një sallë më të madhe funksionale për panajiret e radhës. Panajiri i librit 2018 është hapur me 5 qershorë, ndërsa do të mbyllet të dielën në orën 18. Rreth 100 botues kanë prezantuar libra për të gjitha kategoritë e moshat e lexuesve.